Po, duket që janë prodhim sert, natyrisht në Serbi ka dyqane dhe këtu në Beograd, ku mund të blihen jo vetëm armët, edhe pse është shpenguar me ligj që të mos vinë deri shumë deri kjo pjesë, por aty edhe pajisjet përcjellëse që janë pra çantat dhe uniformat mund të blihen shumë deri në dyqane të ndryshme, por një numër kaq i madh është vështirë që të mos dallohet nga asnjë institucion i sigurisë, qoftë edhe nga NATO-ja apo edhe nga autoritetet në Serbi që thonë megjithatë që kanë qenë në dieni për pjesën që, domethënë, që kur ka filluar të ndodhë kjo ngjarje dhe sepse këtu lidhet e fakti që këta të plagosurit pra mendohet se janë sjellë në spital rreth orës 3 të pasdites, pra dhe në atë kohë besoj që institucionet kanë qenë në alarm për ta parë se çfarë grupesh dhe për çfarë bëhet fjalë po. Mirë.